Përshëndetje, mirë se erdhni në klip dhe Piper, unë jam Altjo, unë jam Ndriti, sot do gatuajmë, shikoni, dëgjoni, petulla! Por do gatuajmë petulla pak ndryshe, sepse do i bëjmë me kungull, kjo është një recetë fantastike, sepse mirë që ka një shije super, por edhim gjithë se fëmit, nuk vdesin fare për perime, dhe gjithë që ka gjithë një shire nuk e hajnë fare, kështë kjo është mënyra më mirë për t'i dhënë perime, mund t'i zëvendësojnë pasaj me perime tjera, kungullin nuk ka si dhe problemin, edhe nuk do duket fare, do i super shijshme dhe do i thoni, do hajnë petulla, me të futme. Pra, shumë rëndësishme merr një shënim gjithë ingredientet që na duhen për recetën e sotme dhe fillojmë direkt recetën. Holej! Petulla me kungull, për 4 persona ju duhet 5 kunguj, 4 vez, 100 gram skamorca, 100 gram parmigiano, 50 gram prosciut, 200 gram miell, 1 gotë qumësht, 1 liter vaj për skuqe, krip dhe piper. Pra, për recetën e sotme kemi ingredientin kryesor që është kungulli. Normalisht do kemi pak parmigiano të grirë, kemi mërë një skamorca tymosur, që është një mozzarella tymosur që do bëhet fije, vez, prosciutto cotto. Dhe gjithashtu gjithë produktet tjera që janë baza e petullave, që është mielli, veza dhe vaji për të skuqur. Mos harrojmë për t'i dhënë një shije super fantastike, i hedhim edhe fileto aliçi që në Shqipëri njohim si aqugë, dhe mjaftojnë 4 fileto aqugë që t'i japin një shije shumë të mirë, edhe normalisht i të fusim në trupin tonë edhe vitamina B12, edhe edhe të jap një diçka të avancuar. Si ju tham, petullat kemi gjithë nevojë për petulla, se i hanim edhe kur ishim vegjël, prandaj. Zhvetëm petulla edhe për fëmijët. Përshëndesim edhe nënat dhe gjyshet që na bënin gjithmonë. Faleminderit. Do të thonë edhe bukë peshqer. Edhe shoqimi diat. Realisht petullat na bëshin edhe neutrale, por edhe të me sheqer që na jetë sipër. Po këtë radhë ne kemi të kripura, prandaj ne bëjmë ndryshe. Bërë këto marim 4 fileto quge. Dhe bashkomi pak tradicionit dhe pak inovatives. Tradicionit, tradita. Shumë rëndësishme, i grim gjërat, gjitha super të vogla, edhe qaj du bëjmë kubike, si djathin e tjere tjera, du jetë sa më të voglat mundshme. Mosaroni, gjithashtu, vendosim një të nxerë me vajaltis, gugja vajaltis, për të ngrohur, ku të skuqim super petullat tona. Pra, jetë nxerë të bëni dhe me kungujt jeshil. Me shdo produkt në egzaksisht, por me kungujt i marrë vetëm pjesën një shile, që që kemi mësuar, dhe pjesën e butë ka shumë lakështirë, po nuk dhe thotë dhe i një poshë, më bëni supra, më bëni shdo lojtë tjë gjëtë tjetër. Pa-pa-ra-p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 a-
Grini e qugët aq shumë sa që bëhet gati një krem me qugë që të humbasi komplet mërë në brumit. Shumë, shumë rëndësishme. Opa. Për dozën që kemi dhënë, do bëni petua jo për komshit, por edhe për lagjen. Ople. Ja. Ja, vash, ja, vash. Dhe unë ishë uzinim për një petull kër ishëm të vegjër. Më përte, si do mos kër ngellë të petullë e fundit, ishte luft. Opa. Mos ga bëj, mos ga bëj, bëni çdo ditë djelë. Se ti gjohë, unë gjyqe me bëndë çdo ditë. Pas e pas gjyqe të forë, ti pësë tua. Pse mi bëndë çdo djelë mu? Se i përti që unë gjithmonë du petullë, du petullë, du petullë. Dhe që unë të pëshoja, mos të bëja më zhurë, mi bëndë. Marim i tas rumbudak, gjithështu dhe një tel guzhine, që është kjo, edhe them 4 vezë mrenda të plota, normalisht. Hop, 1, 2, dhe do i shtojmë gjitha ingredientet mrenda të veza, një nga një, duke përzirë. Oke, ja, kemi vezët, ikën. Edhe i shtojmë direkt atë qugët që i kam grej, i kam bërë pëthuj se krem. Hop! Voila! Atë shtike. Të veza, pak krep. Dhe piper. Pak piper. Mos e këzagjeroni gjithmonë se në fund fare du i hedhim edhe pas kuqe, du i hedhim krep nga lartë. Edhe fillojmë gja tundin. Çdo produkt që i hedhim, fillojmë me tundim. Që të përzihen sa më mirë. Ose në një pasaj do në duhet edhe një gotë qumësht, sepse në varsi varë nga lakshtire kungullit një, varë nga gjitha ingredientet e tjera, në varsi se sa është e lëngshme apo më e fort brumi, do i shtojmë pak fare qumësht. Pak fare që tjetë edhe elastik brumi. Oh, yes. Do e bëjmë si tradita e vjedhër, do i hedhim me majnë e lugës.
Yes. Normalisht do lagim majën e lugës me vaj, që të shkasi brumi. Do jemi edhe pak lekuar lajm, shumë e rëndësishme, që t'japim një super freski. Hop. Hopla. Hop. Ta përmajm disa ingredient që i shkon shumë mirë tani ëstinës tanishme. T'japim dhe freskin si shtam më parë. Hopla, më rak jo, burdo pis vendin. Më shumë rëndësishme, siç i themi ne gjithmonë, vetëm lekuarin një shile, mos grini pjesën e barë se bëhet shumë e hidhur. Mos harroni sepse shumë e rëndësishme. Ja, iko dhe lekura. Normalisht, për super petulla nuk mund mungonte pak djathë parmigiano. Holi! Nuk kisha dyshim nga kjo pjesë. Gjithashtu edhe djathë parmigiano, sa më holl ti të mundur, edhe sa më shumë ti të mundur. Dali sa më të mira. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Ai, kujdes gishta gjithmonë. Ja, bro, kemi kungu jeshil. Presim gjithçka kubike, që tham, edhe prosciutton, edhe majdanozin dhe djathin e dymosur. Hopla. Djathi i dymosur ka morca, që jep një shije fantastike. Prosciutton e kemi marrë prosciutto deri, por mund bëni edhe me prosciutto viçi. Në maketet kone gjeni gjithçka, vetëm do t'i thoni të pret pak më trash, sepse ato t'i presin në moment. Të prejmë pak më trash, mund të presim edhe copët më të holla, po kur e prejmë pak më trash, mund të bëjmë kubike shumë të vogla, edhe shumë rëndësishme që tjetë kubike, sepse pasaj kur shkojmë me mbërtypin atë petullet, do ndjejmë dhe kungullin dhe prosciutën, gjithë më gjithë veç. Të njëjtën balancë. Që lidhen super mirë bashkë. Ole! Ja, kam edhe parmigiano këtu. Hop! Iku dhe kjo. Hole, epa! Edhe shtojmë të veza gjithashtu. Do gjë, të veza, vash, vash. Hop. Hop, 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 hop. Duham petula. Marim pak me dhe nosë dhe grim, sa mo imë tjetë të mundur. Sa më energjike të grini majdanozin, aq më mirë. Po pse? Pse do të fillon imagjinoni, fillon majdanozin nga këtu dhe i del nën tjetër. Se si do shive? Po bë palestër. Majtas. Servisi me këmbët. Nëse bën edhe një lëvizje lart poshtë. Jo, aty nuk do të sigurojmë. E pa, që e squat, në palese bëhet që me, se një ka dal moda, që i bëjmë të pasët në manë. Që ti bëjsh? Pra, presim dhe djathin e dymosur në tjetën mënyrë, kubiket vogla, direk me feta, pastaj kubike. Iku dhe majdanozi, qao majdanozi. Hole! Oh, kemi në vend të Borgjilokut pak peso gjenovese që gjeni të marketet konat, sa fute një mrend, frute perime, drejt, kemi një frigorifer gjigant. Fantastike. Kemi dhe parmigianu dhe pesto fantastike. Me efton një luk që t'i javim një super shije. Pa kjesu, në qoftë të duhen më shumë se 10 gjethe për me bërë Borgjiloku, më falni. Okej, okay, keni peson gati që jeni vetëm majën e lugës edhe ka do një që funksion. Hopla. Ja, fillojmë. Diti po pret gjitha tjerat. Marim avash avash edhe përzim sa më mirë. Që gjërat të miksojnë bashk. Hop, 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 Opa gëngëm style. E, jo, sexy lady. Mu të këthejmë atë në një opo petula style. Opla. Okej. Okay. Oh, yes. Hola. Super. Op, op. Hedhim pak nga qumshti që tani në fillim. Që t'i përzim. Okej. Okay. Pjesën tjetër e mbajmë. Edhe... Dhe hedhim me një si, dhe hedhim mjellin. Pritse, kemi zgjedh një tas qik të vogët, marim të njërët madhe, që t'i përzim sa më mirë, se kemi bo ku gja. Kujdes pa zhurm, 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 p
Okej. Ala, ndosim brumin të brenda. Dhe me një sit, pastaj duke përzir, ti edhe mjeni. Dhe duke përzir. Duke përzir. Shumë rëndësishme ti sitet mjeni sepse do ta bëj kokrizat. Do ta bëj kokrizat një dhe varsi nga mjedhët që përdorni gjithmonë, mund të dalin më trash ose më i butë. Gjithmonë duke situr, duke përzier. Hopla. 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 O pensiero. Diet, do dalim në fund fare një brum, ku gjitha, po pas se po mua me mjedh. Që do jetë goxha elastik, por do jetë çik i fortë, që gjitha ingredientet të përzihen shumë mirë bashkë, se gjithsej bëjmë shumë të langshëm, rrezikojmë pastaj që vaji fillon të kërcej djatë të smajtas. Dhe siç u thashë edhe parë mos harroni, vendosni një tenxhere me vaj, duke ngrohur shumë shumë mirë. Edhe nëse keni një termometër, që ne e njohim me sy. Paka shumë me sy. Me ndjenjë. Mund të përdorni ose një termometër që ta shikoni 180 gradë, ose mos futini gishtë çubi pse? Edhe derisa vaji nuk kërcen, nuk ka zgadi, kështu që ja shtojmë çik temperaturën. Shtojmë akoma më shumë. Hop, pa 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 pa. Vash a vash duke shtu mjell. Duke shtuar vetëm mjell, jo shto mjell, shto ujë. Shto ujë, shto mjell. Shto ujë, shto mjell. Shto ujë, shto mjell. Shto mjell. Hopla, vaj. Hid, hid. Tani, dy janë gjërat, ose përdorni tel kuzhinë dhe do lolleni guxha krahun. Ndryshe të tradh do ta bëj me tel kuzhinë se dua ta lop. Ndryshe mund të përdorni një mikser, s'ka të bëjë problemet. Oh. Kishe më shpejt dikur më mjetë. Po ta mos lopa për të puk. Okej. A, vaj se që. Që që ki po sobën, do pasdojsh vetë përte? Ka gjë, se... E kemi bëhë këshu, kemi në shkruar një kontrat, që kush low crown duke përzirë gjërat, përse tjetëri pastronë, të balancojmë, lodhe. Edhe unë paguaj në një tjetër pastroj. Ma po është mu, se burë e sobën keq fare, vetë pastronë përse. Së këta katë mu, e? Nuk ja delë më së ndikuar. Hidhë më shumë. Nuk ja delë më së ndikuar. Hop. A që qikë shu e losh me kë pjesë, sepse do i shtojmë gjithat e mjedhë dhe nuk ka që thjesë, përsej do vinë një periud, do vinë një moment që do forcohet shumë. Hit, jepi, stopi qikë mu, se këtë gjirove të një. Ja, për të një përzije. Merë një lu. Oke, të një shumë rëndësishme që ta majë njëri herë të njërën, se do të me përzije sa pa mjetë, që se kemi kokriza. Op. Shpati kjo. Okej, edhe ku është brumi. Super. E majmë dhe me një lugë në astatil, sepse kokriza nuk ka, vetëm tjesht e përzim e lugën, të qovim i brumi që sa elastik është. Në këtë rrasë kam shtu shumë mje, shumë qumë, shumë fjedhim, do shtojmë edhe pak mjell, sepse do rrinë i qikë më e fort. Normalisht ne kemi qepë që nga dalin qikë më rrumbullake të petë vlatë. Shkojmë i herë vajzë që kemi, ashtë pothuaj se gati. Pra, i edhem dhe mjellën e fundit. Ola. Hop. Shive, vetëm një dorë. Oke. Ka një aromë spektakl, është përthejnë aromë e burgjilokut. E kemi nona. Të nga duhet pra. Vaj në maksimum, të një zjarë këshu. Dhe duhet një basket me letër që pastaj të thith pak vajnë kur t'in gjerim nga zjarëi, nga teza. E që të gjohet që nuk nga duhet më, kemi bërë lamsh. Një letër për duart. Ola. Hoppa, që është? Më thamë të marim një lukë matë madhe që t'i bëjmë qëta më të mdhaja, bëjmë këte. I bëjmë më të mdhaju, do i bëjmë pak fare më të vogla. Edhe shumë rëndësishme, lagë një herë lugën me vaj, që mos në gjesë si brumi. Ta eqim gjithë brumë që janë betur në tasin, për para. Shumë si qeshtë, edhe... Kini shumë kujdesë, një teknikë shumë e mirë është, mos e hini direkt mrena, por leni lugën. Edhe do shputet vetë, duke hy mrena dhe duke skuqur. Sepse që ndonë, që se e hedhim direkt, mund të ndodhë që shkojnë në fund direkt brumi dhe mund të ngjitën në fund, kështu që... Edhe nuk duhet kap një kur. Oke, ja ku eshtë.
Lagim prep lugën dhe fillojmë tjetrën. Unë kam parë mamin vjen keq e bën kështu me gisht direkt. Shohim kush del më mirë. Me forma të ndryshme. Oh yeah. Për shohim këtë të parë. Vosa spektakël. Ho ho ho. Vazhdojmë tjetrën. Gjithmonë hini nga 4-5 maksimumi bashkë për herë, që ti përzim sa më mirë. Edhe sepse mos të rrezikojmë që të na ftohet vaj. Prandaj hedhim pak fare dhe duke i përzier, duke nxjerr pastaj avash avash. Pastaj normalisht do mendojmë edhe për pjesën e servirjes, ku marrim dy kështu kokot balte dhe do bëjmë një dekor kështu me letër furre. Që ta prezentojmë pak ndryshe. Nuk është e ka syri, do një gjo wow, po. Syri ka pjesën e ti. Po, normale. Presim një letër goxha të madhe. Dhe pastaj e presim për gjysëm. Hopla. Edhe e palosim letrën. Hore. Edhe vendosim rena këtu të tave baltës. Një këshu. Dhe pastaj një tjetër nga sensi tjetër. Skoni sa bunë e dalin petullat. Super, super petulla. Super petulla. Pastaj nëse i doni akoma më kerce, mund t'i vendosni në furë, zgjedhja juaj kjo, si të doni, që t'i leni edhe çik më shumë, që t'i piqen sa më mirë, që t'i doni thekur shumë mirë. Ja, ku kemi tasje me letër, këtu vendosim brenda super petullat. Bëjmë edhe letër tjetër. Hop, e presim edhe këtë kiçu për gjysëm. Ja, i nxjerrim një nga një duke parë kush janë gati, derisa bëhen atë pjesën e artë edhe ngjyrën. Hople. Kone sa të bugura që janë vërtet, fantastike, tani që janë skuqura, shpërthe një aromë që ta hapur e komplet, janë vërtet spektakl. Dhe janë shumë të thjeshtë për të bërë, me fëtonë përzinë ingredientë gjitha bashkë. Sa të dalin, si gjithmonë, pa krip dhe fillojmë me tjerat. Pastaj ne tani kemi marrë një recetë kështu. Kjo receta është me çumë, sepse e kemi menduar më shumë për fëmijët. Nëse doni një shi akoma më të mirë në vend që një gotë shumë, shpërdorni një gotë birrë, do dalin akoma më kerce, më të lehta dhe më të fryra. Do jenë më të fryra, por do jenë pak më të rënda, po. Për pak shije më shumë, çfarë nuk bëhet. Për pak birrë. Ola. Pak letër tu. Edhe letër tjetër. Kole. Fantastike. Ja, kemi edhe pjesën e servirjes. Super. Një, dy. Edhe mos harroni sa herë që nxjerrim nga vaj, krip sipër nga lart. Yes. Ai holti? Po. Okej, okay, edhe më çik. Ja. Si kripa bën dam? Për pita provoj të veshin këtu, se kur më bënte gjyshja vdiqja për dom. Spektakël. Çatash. Më kujtohet se gjë interesante është kur dalin këto cip të cepullat e vogla kështu me anë që hanim, se normal, kur i bënin përpara nuk dalin ti prekim deri sa. Shive, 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 shive. Hop. Djathi. Brenda. Ka një shije super. Do kisha hedhë çik më shumë krip, ja të hedhë tani direkt. Hopa. Edhe brëzim, bëjmë edhe një gjiro. Edhe kim galë. Mjafton një 7-8 petulla për kokë dhe jeni super të ngovur, më dëgjoni. Mos abuzoni me petulla. Se edhe uji nëse pi më shumë, duhet bëj dam, kështu që keni kujdes. Mira ti. Ela age. Hola. Hop. Edhe bëjmë gjirin në fundit. Krip. Bëjmë servirje, pastaj do i provojmë këtu. Gjithmonë lagni lugën me vaj. Oh. Ok. Sa të thjeshtë, sa të shpejtë, ha? Yes. Spektakël. On të pajk. Spektakël. Uobla. Pastaj, nëse dohoni, mund të shoqëroni me çdo lloj salce. Për salca që ju kemi treguar në putatet e kaluara, mu shkoni gjithmonë në kanalin YouTube ITV Albania, shkruani krip dhe piper, edhe kemi 10 lloj recetat me 10 lloj salcash.
Një salca tartar do ishte fantastike për këtë. Sapo doja ta thoja, salca tartar kemi, kemi salcën rrollë që kemi pas bërë atëherë. Keni gjithçka, edhe salcë pikante me që e bëmi me domate. Edhe guacamole, më ndonjë guacamole. Edhe guacamole. Shkoni dhe shikoni. O. Tu ndërkohë musha me petulla. Musha me petulla. Bëj petullën e fundit dhe këtu fillojmë mushën. Hopala. Sipas oreksit që keni, mbushini plot. Ose më plot. Ose akoma më plot. Oh. Fantastike. Petullat mia ti hani direkt sa dalin që janë gjithë ato ngjyrë. Se sa më shumë trin pastaj më shumë zbuten. Prandaj tani normalisht mos i hani direkt sa dalin nga fritetet, pastaj gjuhën do e bëni kështu. Ku çe fare? Oh, po. Wow. Ja, kemi të parë, si kemi gati, hajde tu. Oh, shikoni sa të bukura janë, marrin formën pak a shumë njësoj, janë me vërtet spektakël. Ka një aromë, wow. Shumë të mirë. Nuk do bën që mos ti rezistosh. Tani që ke fillon Vera me një birë super të ftoftë. Dhe me këto. Italia shpreha thotë mangjare morire. Me hungrë kështu mirë, kaq mirë dhe pastaj mund të vdesësh. I lumtur i bie. Okej, okay, unë po e bën kundër të daj dhe nuk do vdes. Ola. Edhe këto të fundit janë pothuajse gati. O para pa pa para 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 pa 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 pa. Okej, tani do presim pak çes ftofën, se nuk do djeg gjuhën. Hiqni vajin nga zjarri, mos harroni. Vajni mi an. Edhe vendosni gjithmonë ju majë kuzhinën sepse është aq i ngrohtë vajti do prishni kuzhinën tuaj. Kështu që gjeni në event në pllaka që të ftofet. Petulla me kungull, për 4 persona ju duhet 5 kungull, 4 vezë, 100 gram skamorca, 100 gram parmigiano, 50 gram prosciutto, 200 gram miell, 1 gotë qumësht, 1 litër vaj për skuqe, krip dhe piper. Pra kjo ishte receta jonë për sot, provojeni se janë me vërtet fantastike, janë shumë të mira. Mos harroni që ne shihemi çdo ditë nga hëna deri pretë në krip dhe piper. Me receta fantastike dhe shumë të shije. Op. Merrni se do ju duhet për çdo rast. Faleminderit me ne. Ciao. Mirëmbajtje. Ciao.